Titulli i fituar me 11 korrik në Tiranë e ka shëndëruar në bokserin më të mirë shqiptar, Alban Bërmeta, aktualisht rënditet i 22-ti në boksrek për peshat e mesme, por në kategorinë e titullit WBO Global, 33 vjeçari mban vendin në 12 në botë. Me 19 tetor në që bëhet Londër në Angli, është një ndeshje shumë e fortë që nëse fitoj shkoj 15 më të mirë në botë. Pastaj në 28 nëntor është mbrojtja e titullit këtu në Tiranë, që kështu inshallah e mbrojmë edhe shkojmë për një titull më të rëndësishëm. UBO Global është titulli më rëndësishëm që ka ardhur ndonjëherë në Shqipëri, por Bërmeta siguron që nuk do të jetë i vetmi. Që dihet tani asnjë boksier shqiptar, edhe pse unë uroj ta marrin këtë boksier shqiptar, por dihet tani se ka pasur një boksier shqiptar, është një titull shumë i rëndësishëm, por që nuk ka ardhur asnjësh, u kanë punuar për atë titull dhe jam duke punuar përsëri për ta mbrojtur këtë dhe për të arritur një titull akoma më të rëndësishëm. Në karrierën e tij në boksin profesionist, Alban Bërmeta numëron 17 fitore në 18 ndeshje, teksa një është mbyllur në barazim. Deri më tani boksieri i Tiranës nuk njeh asnjë humbje. Një ditë do vi humja, por unë nuk e uroj as vetes tim as boksier shqiptar që të kenë humje, por që Tyson e ka thënë një ditë do vi humja për rëndësishme ose sa gjatë do ta mbash titullin. Ne shpresoj që titullit edhe këtë që kam edhe shpresoj që fitoj edhe ti të tjerë të marrim sa më gjatë. Edhe uroj që mos sa shumë rëndësishme mos më hum, por që sporti jo, ka edhe humje. Përveç titullit WBO Global, Alban Bërmeta mban edhe titullin WBC.